Pas shumë matjeve dhe llogaritjeve, e dim çfarë na duhet. Ka shumë adresa, por ne e dim ku të shkojmë. Ka shumë oferta, por të gjithë e dim çka na pëlqen. Kur e gjejmë rehatin, ne jemi të lumtur. Bashk, për momente më të mira. Kredi personali deri në 15.000 euro pa shpenzime administrative dhe me aprovim brenda 24 orëve, si dhe mbi tërheqje deri në 100 euro pa interes. Banka Raiffeisen. Jeto më mirë.